Detajet e reja janë zbardhur nga plagosja me armë zjarri e ish kandidatit për kryetar të Parti Socialiste në Durës, Ardit Kërtusha. Syri Televizion ka siguruar foton e autorit, që dyshohet se plagosi 31 vjeqarin Kërtusha. Në foto shiet një djeliri, rrëth të tri djetave i cilin ba një kapele, një qënë shpine dhe kufje, dërsa ecën i qetë në rukë. Gjithashtu burime me bëjnë me dje se autori i ka dërguar një mesaj në telefon Ardit Kërtushës, vetëm dy minuta për para se ta plagoste. Teksti i mesajit është, mos bëj zhurm se herën tjetër do të kesh në gjoks, ky do tjetë në këmbë. Pak qasë të më vonë, autori është futur në lokal dhe ka qëluar në këmbë me armë ardit kërtushën. Ky i fundit ka mbetur i plagosur, por pa rezik për jetën. Ndërko në dëshmine ti dhe në polici, ardit kërtusha deklaron se ndajti është tentuar të bëhet atentat, por autorit i është blokuar arma në momentin që ka nisur të qëloj. Nga jashtë lokalit ka ardhur një djalë i ri i cili mbante në fytyrë një maskë anti-Covid, me syze të errta dhe kapele në kokë, sapo është afruar tek tavolina ku isha. Atentatori ka nxjerrë një pistoletë dhe qelloi në drejtimin tim, por pistoleta u bllokua pasi ka qelluar vetëm një herë, ndërsa atentatori futi dorën në një çantë që mbante me vete. Nga ku nxori një pistoletë të dytë, unë u largova me shpejtësi sapo pashë që pistoleta u bllokua. Ai mendoi që i dhe qelloi edhe dy herë të tjera. Një prej plumbave më kapi në këmbë, është e pa se përse policia e Durësit nëzitoj të shpërndante një mjegull naj për dinamikën e njarjes, duke e konsideruar si një konflikt të qastit. Burime bëjnë me dje se shkak i konfliktit mund të jetë aktiviteti i basteve online, por nuk përjashtohen as pistet të tjera jetimi. Autori është identifikuar nga policia dhe është shpalur në kërkim.